Bie prodhimi mjaltit në shkall vendi, një gjë e tillë është bërë ditur nga kryetari i Bletrisëve, shqiptar Viktor Maluta, kur tha se gjithë kjo vjen edhe për shkak të sëmundjeve në Bletari, kryesisht të variatoza, në tematoza, të cilat kanë ndikimin kryesor në uljen e mjaltit. Për këtë arsye, sipas Malutës, Federata Kombëtare e Bletrisëve të Shqipërisë dhe shoqatat lokale të bletarëve po bashkëndojnë punën për të bindur bletarët të bëjnë trajtimin dhe mjekimin e njëkohshëm të këtyre sëmundjeve, pra të ketë një program të caktuar ku të mjekohen të gjitha bletët e Shqipërisë në të njëjtën kohë dhe me të njëjtin medikament. Prodhimi këtij viti në mjalt ndoshta është pak më i ulët se sa vitet e tjera. Në shkallë vendit Shqipëria prodhon rreth 4500 tonë mjalt, këtë vit e pritshmja është 4200 tonë ndoshta edhe më pak, për arsye sepse nuk është një vit i mirë. Kjo ka shumë faktor, por në faktorët kryesor janë edhe smundjet në bletari dhe pikërisht kjo është puna që po bën Federata Kombëtare e Bletrisëve të Shqipërisë dhe shoqatat lokale të bletrisëve të Shqipërisë për të bërë luftimin dhe trajtimin e njëkohshëm dhe të njëhershëm të një trajtshëm të gjithë bletëve në mënyrë që të mos ngjelin disa parçë pa u trajtuar, pa u mjekuar, që pastaj të përbëjnë problem dhe të përbëjnë rrezik për parçet e tjera që kanë bërë trajtimin. Maluta ka bërë me dije se është përgatitur për herë të parë edhe ligji për bletarin, i cili është konsultuar me grupet e interesit, ekspertët e fushës dhe institucionet dhe ministritë e linjës dhe është gati për të miratuar në parlament. Si mjet ne po kemi përgatitur edhe projekt ligjin për bletarin, i cili është gati për të shkuar në parlament, ka kaluar të gjitha fazat e tjera të miratimit nga Ministria e Bujqësisë, nga Ministritë e Linjës, nga institucionet shkencore të vendit dhe tani është gati për të shkuar, i cili rregullon pastaj ligjërisht edhe këtë problem që unë sapo përmenda, pra që do bëj të detyrueshëm mjekimin e gjitha bletëve të Shqipërisë në të njëjtën kohë dhe me të njëjtën preparat, me të njëjtën metodë, në mënyrë që ne të kemi një luftim rrënjësor të smundjeve, qoftë varotozës, në zëmatozës, të virozave apo smundjeve të tjera që shoqërojnë bletarinë. Me miratimin e këtij ligji edhe për Malutën bëhet edhe rregullimi ligjor i këtyre problematikave që kemi sot.